Shikues Vision Plus, përshëndetje. Do të njihemi bashkë në parashikimin e motit për sot dhe nesër, sipas të dhënave nga shërbimi meteorologjik ushtarak. Shqipëria ditën e sotme është ndikuar nga kushte atmosferike relativisht të shndrueshme. Moti ka qenë i tillot me alternime vrenësirash të pakta deri mesatare në orët e mesditës dhe pasdites, të cilat pritet të shoqërohen nga reshë shiu me intensitet të ulët, kryesisht përgjatë relejeve malore në lindje dhe në juglindje të territorit, ndërsa era ka fryrë me drejtim nga juglindja dhe veri perëndimi me shpejtësi mesatare 7 metër për sekond, dallgëzimi në Adriatik dhe Jon ka qenë i ulët i forcës 1 ball. Temperaturat u regjistruan në vendet malore nga 1 deri 20 gradë Celsius, në vendet e ulta nga 2 deri 22 gradë, dhe në Bregdet nga 6 deri 23 gradë Celsius. Edhe për ditën e premte, Shqipëria do të vijë të ndikohet nga pothuajse e njëjta situatë meteorologjike. Moti parashikohet i kthjellët me alternime vrenësirash të pakta deri mesatare në orët e mesditës dhe pasdites, të cilat pritet të shoqërohen me reshë shiu me intensitet të ulët përgjatë maleve në zonën juglindore të vendit. Era do të frymë me drejtim nga veri perëndimi dhe juglindja me shpejtësi 7 metër për sekond, dallgëzimi në Adriatik dhe Jon do të jetë i ulët i forcës 1 ball. Temperaturat parashikohen në vendet malore nga 2 deri 21 gradë Celsius, në vendet e ulta nga 3 deri 24 gradë dhe në Bregdet nga 7 deri 23 gradë Celsius. Rajoni Ballkanit ditën e nesërme do të ndikohet nga kushte atmosferike relativisht të shndrueshme, do të kemi moto të tillë dhe alternime vrenësirash të pakta deri mesatare. Për sa i përket kontinentit evropian, vendet skandinave, ishut britanik, pjesërisht Franca dhe Gadishulli i Apenin, parashikohet të jenë me ndikimin e motit të paqëndrueshëm me vrenësira me reshë shiu me intensitet të ulët deri mesatar, ndërsa ndryshe paraqitet situata në pjesën tjetër të kontinentit, ku moti parashikohet të qëndrueshëm me alternime vrenësirash dhe kthjellime. Tu kemi përfunduar, ne falenderoj për dhomëndjen, dashur takofshim.